Po, por Vučić ka aleat Rusin edhe Kinën. Kështu që ti me sankcione dhe me këtë izolim, ti thjesht po ja dhuron, po ja çon në kuti Kinës edhe Rusis dhe krijon një vatër të tmeshme në zemër të... Jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Ishte kjo frika e amerikanëve, po ishte shumë ke Rusia, Kina ishte më tepër frika e amerikanëve, deri në 12 qershor, unë isha parashikuar një shkrim, amerikanët ishin shumë pasiv, pse sepse mbashin zgjedhjet, nëse kujtohet, në Maltëzi. Fati i madh për gjithë neve, asnjë parti serbe nuk hyri në parlament, po ishte kjo frika e amerikanëve. Në parlament hyn, po inshallah s'po hyn në qeveri, se akoma s'po krijohet qeveri atje, po e mban peng Beogradi dhe qeverinë. Jo, s'ka gjë, po e mban peng, se akoma nuk është krijuar as qeveria në Maltëzi. Jam dakord, edhe sot, jam shumë dakord, edhe sot, pika e dobët e gjithë Evropës dhe Perëndimit, nuk është lidhja e Serbisë me Kinën dhe me Rusinë. Është, mos harroni, është Maltëzi. Që Rusia të ndihmoj ushtarakisht Serbinë, duhet një mënyrë, por i duhet një mënyrë projektimi forcash, i e pati me avion s'mundem. Asnjë Lavrov nuk shkoi dot në Beograd sepse hapësira ajrore e vendeve të NATO-s u bllokua. Nga toka nuk ka lidhje toksore Serbi-Rusi, e vetëm mënyrë për Rusinë që të çojë forca është deti. Dhe i vetmi port sot në Evropë që mund të bie në duart të Rusisë është Maltëzi. Apo jo? Prandaj hyrja e Maltëzi në NATO që një element determinues për Evropën, do të them. Por ekziston prapë rreziku, ke 20% të popullatës serbe që Maltëzi të riformoj një federat me Serbinë dhe këtu jemi të gjithë shamat, sepse në qoftë se Maltëzi thot si puna e Siris, Basharit, klas për një tarë në klarë, Rusis, hajde ke unë, morëm gjithë fund. Prandaj duhet në çdo mënyrë amerikanë dhe europianë kanë interes që kja presin kokën në kuptimin figurativ, ku qendrës nacionaliste në krye të Serbisë dhe të dhënë në krye të Serbisë një demokrat. Po pra po. Një demokrat. Cili është ai demokrat? Që të shohë të ardhmen, të shohë ekonominë, të shohë paqen. A ka të tillë është pyetja jonë? A ka të tillë se kur janë në opozit mund si dhënë si demokrat, po kur përdoret teza nacionaliste i kemi parë që shpesher duket i moderuar Vučić. Mund të ketë të tillë nëse i lejohet opozitës serbe të jetojë, të shprehet, të lulëzoj. Pa i ka krijuar një autokraci. A i mbrëm, shkon dhe deklaron, zgjedhjet parakohshme në 17 tetor, gati 2-3 muaj. Kuptoni dhe? Edhe pikërisht e bën momentin tani që e vë Serbinë gati në gjendje jashtëzakonshme. Prandaj, sot, europianët dhe perëndimorët përgjithësi, po vonojnë, prandaj Kurtit nuk duhet ditohet. Po vonojnë që të kualifikojnë çfarë ndodhi, e din çfarë mirë çfarë ndodhi, e din fare mirë çfarë ndodhi. E kuptoj. Por sot, në këtë ushqyrje që janë sot europianët, çfarë rrugë do marrin? Do marrin, do vazhdojnë rrugësisht rrugën e përgatitjes së kurrizit të Vučić, me shpresën aman qetësohu, apo në një moment të bëjnë atë që nuk e bën me Putinin, në kohën e Merkelit, të filloj momenti i sankcioneve dhe izolimit të Serbisë, pra të bjerë Serbia me sankcione, aty ku nuk po bie dot Rusia, Rusia është vendi i madh, ka gjithë gabure, Serbia s'ka asë gabure, asë det, dhe kjo rrugë mund të sjellë pasoja pozitive në radhë para për vetë serbët.